Në ceremoninë e betimit dhe certifikimit të ushtarëve të rinj në Bunavi, ministri e mbrojtjes Olta Gjaçka përgëzoi pjesëtarët më të rinj për zgjedhjen që kanë bërë për të qenë pjesë e forcave të armatosura. Sot ju 256 djemë dhe vajza i bashkoheni ushtrisë shqiptare dhe unë me shumë krenari mund t'ju them që keni bërë zgjedhjen e duhur. Dua të ndaj me ju krenarin për vullnetin që shfaqet dhe mirënjohje mbi të gjitha për përzgjedhjen që keni bërë. Ministri e vuri theksin tek mundësitë që forcat armatosura ofrojnë për çdo të ri. Që sot do keni mundësinë të trajnoheni dhe stërviteni me kolegë të aleancës dhe nesër të shkëmbeni eksperiencë në vende të ndryshme të botës. Që sot ju keni garancitë duhura se keni zgjedhur një karrierë të sigurt, me mundësi të larmishme për të arritur majat që aspironin në këtë mision kaq të nderuar. Përpara betimit dhe certifikimit të pranishmit ndoqën edhe një demonstrim me veprime fizike, taktike dhe çitje nga ushtarët e rinj. Ushtar nën oficer dhe oficer, me rastin e betimit dhe certifikimit ju uroj. Ura! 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 Stërvitjen individuale baze përfunduan me sukses 121 të rinj, mes të cilve 10 vajza. Ndërkohë që stërvitjen individuale të avancuar e kaluan 135 ushtar, nga të cilat 5 vajza. Dhe mbi të gjitha vendin tonë.